Jemi kthyr në studim sa fillim personi. Kemi pas dy njerëz, dy VIP-at Kosovës në periudhën e fundit në Amerikë. Një kryeministri e një tjetër, një përkras i zjarrit i tina, avokati i njohur zoti Tëmgashi. Të dy ti u kthy. I pari nuk duhet në intervistë pat një konferencë. Ndërsa i dyti, Tëmgashi ka vendosur që të vjenë në intervistë. Intervista e parë pas kthimit në Amerikë, nga Amerika. A shpresoj që jashtë në zekrat edhe kryeministrit të vendosë me dalë në intervistë të vaj. Po, na kemi kohë të njëjtë dhe mi kthy në kohë të njëjtë me kryeministrin, po s'kam qenë pjesë e delegacionit. Unë jam gjithmonë prapa vi, edhe jam që pëthuti për kras i zjarë, dhe thëtë jam për kras publik i lëvizjes vetë vendosje. Në Amerikë kemi ndihmu për çështjet vogla, po jo as mbaja sa i bën qeveria edhe kryeministri. Po, ju ketë ndarësma, bili kështu ti deklarohi si ndarësën kryeministri. Dhe të opozitës, kryeministri të qështë të pëthot, s'pe përmen. I paracitëshin si, kështu si vizita zyrtare, kështu që une veqin droga do kravata, u doka edhe në që krejtësisht këpshku në aspektin zyrtar. Por ajo përveç vizitave që besaj që kanë qenë shumë sukseshme të qeverisë Kurti dhe të kryeministrit Kurti, për të foli pak seriozisht pak me një humor të lehtë, po mundona, ajo që kanë ndodhë do thëtë fascinuese që ka qenë për mu, që kam pa një, do thëtë kam pa një statuj madhështore të Gjergj Kastriotit në kishën në New York, kisha është quët Zoja e Shkodrës, që është madhështore, dhe ka një gjajshmëri krejtësisht me ate që kemi në qendrë të Prishtinës, do thëtë Gjergj duke i shumë bukur në New York. New York. Pastaj kemi pa dhe mrimin e rrugës të Gjergj Kastriotit në pashtu New York në Bronx, dhe ka qenë një manifestim jashtëzakonisht i mirë, madhështor. Tu komentu kjo në Bronx, pse nuk ishte kryeministri? Pse nuk intervenohu me ftu kryeministrin? Po jo, besoj që ka qenë një takime krejtësisht tjera, dhe ka Amerika shumë e madhe. Po. Për marë New York prej pjesëve ku ka qenë Kalifornia, ku duhet një 5-6 orë u them, po mirë është që kemi dy Gjergj Kastriot, të themi kështu edhe pësa e është gjithmonë vetëm ne, në New York, të thëtë kemi një rrugë, në Bronx dhe kemi një statuj madhështore në kishën Zoja e Shkodrës. Thash mësi e kërthet dy Gjergj Kastriota... Jo, i kemi dy vende me emërtimin e Gjergj Kastriota. U thash mësë falë dhe Zoti Kurti. Pa i qëre, Zoti Kurti, po asë një shqiptar kur, dhe thot përjesisht nuk mund të zavënsoj Gjergj Kastriotin, po Zoti Albin Kurti është në rrugën e mirë që edhe në historin e popullit tonë të mbetet njëri prej atyre që ka fillu reformat thela dhe që ka ndryshu faktikisht gjendje në Kosovë, besoj që do të mbahet men edhe e shfar kemi pas para Albin Kurtit dhe pas Albin Kurtit dhe gjërat përshkojnë shumë mirë. Zoti Gashi, po thënë që ka me bo pjesë historisë për shkak të reformimit edhe këthimit një farformet të dignitetit, gjërat përshkojnë shumë mirë, por... Po, bës me të dërprej, po të duhet të dërprej. A je konë dje këto? Po jo, se konë dje në Amerikë, do të të tjënë postimet dhe fotografive prej Amerikë, po nuk jëmë kom qenë këtu. Do më dhëmë këtë qenë këtu dje. E pe dënëncimin që e boni PDK-ja për qështjen e Ministrisë e Punëve Tjashme edhe të nacionalis, këmë të dhërështë të editarit Buzhalës, përgjimin, që Buzhala për të të është një orsh, ku u flitke për 20-30 e-mailën... Po për shka janë ato 20-30, kur gjejë së për dijet, por njëre të kthejna kështu në atët që dashta me thonë. Na sigurisht që e dim që Albin Kurtit, për edhe qeverisë Kurti, i duhet energji jashtëzakonisht e madhe, do thot një energji e jashtëzakonshme, që të ndalë të keqen fillimisht. Pasaj gjërat e mira vinë vetë vetiju, kur e keqja ndalët. Dhe nëse ne kemi ndales, do thot kemi një ndalje të shpërdorimit fondeve publike, ajo ka ndodhë. Ndërsa ato dy që thati unë e kam pa edhe këtë konferencën e PDK-s... Që thatë qeverit për cëllat i keni shujtë edhe ju publikisht të korruptume... Po kanë qenë korruptume. Asë njona për t'yne s'ka fonë shiko, dherë të paras, nuk po funksionon pari, asë punë me kontrolu parën dhe ka korupcion. Gjitha kanë thonë një në pas, ta kanë, okej, argumentoni me faktim në prokurime dokumente dhe akuzën anë. Pa, ta kanë thonë për atë arsyese... Edhe kjo jetë vetëm në aludimë, si ta këtu e në aludimë, zote Gashi, jetë edhe tje edhe për të tjera të aludimë. Ka qenë perceptimi që prokuroria është e t'yne. Na kemi pasë debate të zjarta, pak sa dhe fyse, Parlamentin e Republikës Kosovës, ku shumë zyrtar të lartë, edhe të PDK-s për edhe udhëhec shtetëror të asaj kohë, për Albin Kurtin do thot në mënyrë gati që fyse opozitës që në atë kohë ka qenë lëvizja vetë vendosje, për gjithë shka i thonin ashtu që shtonë dhe ti, po shkonin prokurori i bërën pa që i fakte. Po në anë jetën e tyre edhe tonën i kemi pasë si silëshin edhe qëfar jetë bënin ata me ato rogat të cilat kanë qenë, do thot rogat të cilat kanë qenë legale. Po besej që nëse ata kanë fitu ka 1000 apo 2000 euro, do thot pagë mujore, ma mërmenja që një pjesë e tyre absolutisht nuk kanë qenë ma pak se ka 100 euro në mujtë.
Edhe për këtë arsye kemi pa, jo vetëm me vetura, e me shpia që janë pak më të mira se në Amerikë, se atë në Amerikë pak i bojnë kështu me dë rigips plaka, dë pak drasave, do kënë bukura, po jëtë forta. Për në atë kohës kanë qenë shumë bitcoinin që të qmim, nuk ka qenë ethereumin që të qmim, jënë kam vizë dë shpia të këtu, tash kanë dalë dë laze, do sërshia, do marigona, do... Po, po, e niva... Adin tash njëri, së është të mbjeme, mbja vetë mi aftushme me pasë kërë. Marigona, që që marigona... Sëtë matësh në basë deklarimit pasturisë, e kemi pasë një pjesë e deputetve të mazhorancës, këzë kanë bitcoina, kanë etheruma, kanë... Kitën regullë, që pëtë foli direkt për Liburna Liun, do thëtë pashe dhe gazetarë cilë të pesej që e dim se thojnë ashtu, që thëtë në lagjën Marigona nuk ka shpi nër 600.000 euro, duke anë du për Liburna Liun. Nuk i di, si këshyja, ose duan në reklamë, asë më në gjepis, du asë më në druzë. Se fatmirësisht, kemi shumë agencione që meren me shqitjet patun shmërive, dhe gjdo dit, kushdo që ka Facebook, kushdo që ka, do thëtë mundet mi për cilë, që ka oferta për shpia që janë shumë ma pak se 200.000 euro, edhe që mi me mesatari tyre silët dikon prej 150.000 euro dhe 250.000 euro. Për që kanë marigonë shpi 600.000 euro, mujnë me qenë të dikoj që ka qenë pushtet për Albin Kurtit, po jo prej këtyre që janë zakon shumë. Edhe nuk është ndalume, asë një minister, asë i qeveris Kurti, asë ti, asën që të kemi shpia në Marigona. Funifunit ty, dynë që edhe plët kolegë tu, gazetar, kanë shpi në Marigona, kanë do shpia edhe milionëshe, për shamë në fshatin Amerikanë. Që është shumë e vleshme në prizmen të eme se Marigona, po mas me bo reklam, apo anti-reklam, që ti kanë ato shpia para se mu kryu edhe kje studio televizive, por edhe para se mu kryu televizioni ju i krejtësisht në përzitsi. Dhe besej që e deni që për shemull dhe spitale i paguin dhe kolegët ju i ka 15.000 euro spitali Amerikan. E ka seru, spitali Amerikan për që është tjene edhe të zotit, edhe të ati, edhe të ati, edhe se cilët. Shtë që shteti, jo që ka qenë i... Me folë me ta, po shteti, po tim ke mësumës me folë me emë, najden. Po, shteti ka qenë i kapën, definitivisht. Po flasëm për afirën e fundin, zotit. Po, së është afirë. Në mas pari nëse atë që Berat Buzhala i ka publiku, besoj që do duhe fillimisht japë sëqarem policia, apo aj vetë, se si ka nërë diri të këto incizime, apo përgjime, apo shkatë të qënë. Për prantër nuk lypët, asë të njës lypët, kur dulë prantë, për e insajderin, atë kohë së lypë kur kush qështë ka arë, e ka arë. Fillimisht është zbulim, dhe të është zbulim i jetimit, se nuk mundët është vepër penale pësachme, nëse dikosh prej policisë Kosovës, se na nuk kemi dy polici paralele, dhe ajtë deklaran thët segmentet saktuarat policisë, që kënë se i kanë botë mundshme qasjen këto përgjime, apo incizime, apo shkatat që janë. Dhe do duhej prokuroria, dhe shumir ka bo prokuroria, që i ka hapë hetimet, që të zbulohet fillimisht se serdhen këto incizime, apo përgjime, apo shkatat që jenë, sepse është vepër e pësachme penale zbulimi i hetimit. Ka mujtë për shanë me bërë, është edhe autogol që policia mësë me mujtë matej, me hetu nëse kjo rast ka qenë nën hetime. Sepse policia kur hetën një rast, e dërgën në prokurori, prokurori ka drejt me nëzirë dhe një vendim për zhvillim të hetimeve, pa e ditë heq pala e cila është subjekti hetimit. Saj nëse e den, të nëtonë me gjdo mënyrë mi më shef provat, edhe bishkatru ato. E saj për këtë aferës prantëm, ti e den se ti ketu këtu edhe në kanë kalu shumë mujë bile dhe vite, dirisa prokuroria, përshkak të presionit publik është involvu në jetimin ati rasti. Qeveria Kurti e ka reformu edhe prokurorin e Kosovës, prokurorin e shtetit, edhe prokurorin speciale, përshkak se një dit u përmen aferat të mundshme, ditën e nesër me prokuroria u aktivizu. Zotë Gashi, për te pozicionit të në politikë, si ju ka rojt me mbrojt edhe nena dhe knena politikan të dyshuar për korupcion edhe për zdësen. Një pjesë malët, nuk mi aftoni që është ka vepër penale në matë pjesën e përgjimit ose deklarimeve të një kompanije që janë lëdojnë në kojë janë në kojë shok, nuk përbo vepër penale, kërë thëtë në 20-30, po na nuk e dim ato 20-30, a janë segmente, a janë hekra, a janë shka janë ato 20-30, përshkak se publikimi që është bërë dhe thua që incizimi është rreth një ore, apo një orë masak, edhe publikon disa sekonda, dhe ato me ndërpremje të caktuara, do të thotë kjo është një loj e cila është vetëm me kriju një përseptim, të gabushëm se kinë se kemi të bëjmë aferë korruptive. Nëse dikush ka dasht të miren këti veni, nuk përmenu me emna, o dasht me lonë që jetimi të rjedhë, edhe kur dikush kapet me kërpesh për dore, atër e s'ki që shini manë, edhe s'duhet minimu. Zhuala ta që këto përzimi më para një vjetë, në kone pandemisë. Nëse kanë qenë këto jetime, nga policia e Kosovës, është dalë që mësmi prish jetimet, me lonë diri sa prokurorit vjerë një përfundim, ka elemente për jetim apo jo, dhe nëse prokurorit në zirë një vendim për zhvillim të jetimeve,
subjekti e time se din heq atë farë punë. Zoti Gosh, konsideroni si... Deri momentin kur prokuroria thirë dhe përbald me prova. Po, konsideroni si nuk ka vepër penale aty kur i thotë që ta shko pandemie, fështirë, puna, ajo, nuk mujën e me thonë, 30, nuk mujën e me thonë, nuk përcaktot segmenti, po... Jo, pa interpretimin e 20 apo 30, që ta shë spokim qare pa full me emna, e bën Berat Buzhala, nuk e bën dikush tjetër. Do thotë ta i lëshën disa segmente, i lëshën disa fjallë, do thotë që janë atë, aty një, ta i të thonë 20-30. Pa, a i e bën të në interpretimin Une nuk e kom një, dhe se kom gu... A i përmen numrat, jo berate. Po, a i përmen numrat. Une kom gu disa herë për shkak të respektit ndaj te për me ditë për shkak e më të folë. Absolutisht, për shkak se nëse dishka nuk ka kredibilitet, është mkat për me hub një pjesë tjetës, për me ngu tërli farë prallat që dikush i publikon, për shkak që të cilat veç a i din. Berati tha që kanë me dalë edhe pjesa tjetër. Po Berati nuk është shënë Berati, mëre Berati ka drejt me kry punën e ti si gazetar. Po për me qitë ma i qartë. Nuk mund është prej një ore incizimi me qitë disa sekonda edhe me helmu opinionin edhe shumë mirë ka bo një farë mënyre, për shkak se u po që qeveria Kurtin nuk ka ndikim edhe zdonë me pas ndikim edhe nuk ndikon në prokurori. Momentin që u bën ato publikin nuk kaloj asë 24 orë, prokuroria speciale i hapi hetimet. Edhe veç krahasohet tash me aferen prënta, se si pas Berat Buzhale, sun për thamaj se ka thonë, kjo mundet me qenë një mini prënta. Por në atë aferën prënta që përmeneshin shumë sene trishtuse, shumë sene të mdhaja, o dasht gati një vetë me kalu deri sa prokuroria përshkak presionit mi hapë jetimet. E prokuroria i ka haveq, do të tjënë të zhvillu procedura, për me pasi qëfar ka ndodhë me këto 20, që po thullë ti 10, apo me këto pretendime për korupcija. Unë palitoj vetëm të ato shumë qitë aferë që ka publikuaj, e vetë një sene është i vërtet, afërsia familjare personave që përmenden, kur gjë tjetër s'është e vërtet? Absolutisht jo. Po, ti përmenat afërsia familjare, ju për me shku të dojt, asë me dojmë i bicikla. Asë mund është me ndru. Por, përmenat afërsia familjare për ministrin. Këjtë e kjarde, po thëmë që aty ka një këshiltar, aty ka që po përmenet një doj, ka jënë personat me emën dhe me mjemen të përmenën. Po, më po thëmë që nuk është, dire me tani, jo që sështë asë gjithë definitive, po është tu kryu një opinion, dhe thëtë me thonë, a dishka. Këtani, me kanë vjetë tani 20 vjetë para Albin Kurtit, po edhe këta nuk kanë ku me ditë sot mirë, ja kanë fillu qështu me 20-30, edhe një me 20 milion, 30 milion, sepse nuk përmenet kur gjë heqë. Pra për thëmë, prej një orë incizimi, është si kur dikush, nëse unë e ti bisedojmë qëtash që të emisionin të një orë, edhe i merë dhe i prejnë sekvenca të saktume, mujna me dalë keqë edhe unë edhe te. Por nëse shë krejtë emisionin, dhele, okej, që kjo emision që është pak satirek, pak informativ, pak gjithë shka i fidanë, që është shumë i shikushën. Si pas jush, në ato që a indezohaj nuk përbën kërkun vej për penale dhe nuk dishot kërkun për korupcion për deri sa përmenet jaroni, dosti, shoku, pandemija, që i mailin nuk ka shenjet korupcionit? Që i mailin në le i mailin, mëse që i mailin në mujna mja bo kështo, mujna mja bo ashto. Ato e në qështje që unë prapo mënona me qini qarë. Po. Nëse policia e Kosovës... Unë e tomë për drejtona për shak e eksperiencës që ke pasë. Atëre momenti që është publiku kjo, edhe është nëzirë, prej një ore incizimi në gjilë, disa sekonda, e ka dëmtu hetimit dhe të përbën vepër penalet pësachme të dëmtimit hetimit penal që dikush e ka kry. Asë pëthëm që ka kry Berati, asë pëthëm që ka kry policia e Kosovës, po mënej që thëtaj segmentet policis, sepse kjo tash është ndur të prokuroris. Edhe pe përsëris vetë vetën, Albin Kurti e ka reformu jo vetëm partit politike opozitare, prej 14 shkurtit vitit 2021, po edhe prokurorin. Sepse në kohën e maherëshme, prokuroria për që të kishë një setime, mas 24 orëve, për dishka që duket absolutisht si, duket dhe thëtë, ma te për një loj satire, ma te për një loj hajgare, ma te për një loj si kur me majtë një pozicion opozitar ndaj qeverisë Kurti, ndaj ministrave të saktum, dhe thëtë, është dishka që nuk mund të konsiderohet serioze, pa e që është e mirë, hapja hetimeve, sepse veç prokurorët janë ata, që thojnë, po, ka vepër penale, apo nuk ka vepër penale. Ata s'mun me thonë, asë ti, asë unë, asë Berat Buzhala. Se ti se djeden, Berat Buzhala ka qenë praktikantë zyren tëme, ajo është jurist, po duke që shumë a mirë ka shku në gazetarise, që është juridike. Edhe momentet që ajë mundet me gabu, për se që i bëjt pakëllet. Nuk lidhët të gazetarës, se amaj menë që ajë patë në balin, sa i dedet kërë publikoj që është në e prontos. Nuk gazetare ka që të tyrë. Unë nuk fash pëse ka publiku, dhe që unë pëthamë që 3-4 erë për përmeni. Nëse është një incizim një orë, dhe ti e publikon me asin ndërpremje të qëllimshme dhe i para që disa sekunda... Nështë ta përshka këtë epizodeve më vazhdim. Po krejto kebre në ti publikon ajt në epizoda, po në ti publikon pa ndërprerje, përveç aja që i mundet me qenë obligative. Zoti Gosh, në ato sa njive, 20... Edhe në të përgjizit ashtë penges në hetimin.
E që aty në personave, duke aludu që kanë pas kanë si përfshim korupcion. Ata lidon, në ato, në cëllën vetë, do mon autori i emision këtë rast, Buzhala, i prezentojnë 20-30, 40. Po, shka 20-30? Jo, 40 se ka thonë kur, shka 20-30. Po, ke që edhe në pëthën që tash ty, api dë 20-30, shka? Apo dë 20, tash, 10, ma vonë, shka? Shka e më të thonë, kur që e si e më të thonë? Po, unë e tjena, tjeni avokatu një më gazetarë, unë e mund e pëllon mundësi të konfliktit, interesit dhe të nepotizmit. Por, aty u flitë ke bendi kur që e mbi këshyrë punën e ndërtimit, edhe aty që i aprovot. E kjarë, na përshamë kemi pasë dhe situata tjera, të thëtë kur në lëndë krisisht tjera, ku kom qenë unë involvumë si avokat mbrojtës, ku dikush ka përmen 25.30, 25.30 e 25.000 €. Qa që budollë nuk ka, edhe në absolutisht s'ka. Po kur thu ti 20, edhe kur thu 10, na nuk vedim atë shka është. E tash, taktika e Berat Buzhales, nështë në prizmën e ti për me damtu qeverin Kurti... Po përse me damtu raportin? Veç të spikoj. A e mundet me pasë edhe një taktik të til, po jo me asë shumë ndërpremje, se momenti që ka qatë shumë ndërpremje, edhe me qenë e vërtet a i bëtë veti pa besushëm. Nuk ta ludon që në kësë përdurim, kur këtë personi... Për shemull, unë kom një informatë një ditë gafë e ma tha njonin. Po, këtu nuk është diska me njonin. Tu është me kompanjin e cële e bënë bikëqyri, edhe i kalëzën qeveri që au krya su për puna. E kjarë. Dë më dhonë, këtu nuk për i thot Fidoni, asë nuk për i thot Toma, për i thot kompanija, cëla është përgjese për qështin mrena ministrisë për mi thonë u bosë su për puna. A i kompanjizike, e ko e aran, se ko e aran, e bëja botë t'il shumë. Për citat që jenë aludime. Ty nuk t'a aludon e mundësine kësë përdurim. Nështë të pojnë Albini korruptum. As t'i buni. Mune me se në qëlltore. Premja kaq e tirë, premja kaq drastike, edhe paracitja disa sekundave, ka bo mirë shumë prokuroria jonë, sepse është prokuroria e shtetit tonë, që i ka hapë hetimet për mi mbyllë hetimet me një epilogë. Por si avokat, në to se a keni, ty nuk t'a aludon e mundësine kësë përdurimet të stimponimit një kompanije që është e kontraktu me prinsipërisë me mbikëqyrë punë. Unë kësha konë prokurorë, dhe në të ati prokurorit që e ka këtë lanë, se definitivisht e ka, unë mas pari e kësha hetu ndryshe pak, dhe thëtë, si është e mundshme nëse ka aludime të tila për korupcion eventual në njërën prej ministrive, ministrive taneshme, si është e mundshme dikosh që përshka që dveta, për qëfar dëlloj arsye që i ka, mi publiku këto, edhe si është e mundshme që kanë rrjedhë prej policisë Kosovës, sepse kjo përbën dantim të landës dhe përbën zbulim të fshetësisë, o burë. Nëse dikush ka qenë duke hetu, prej hetuzve të Kosovës, prej policisë Kosovës, edhe që aja thëtë segmentet caktume, po nuk ka segmentet caktume armitsore, ndaj qeverisë Kurti, sepse policia punon me urna, kur ti ki me hetu qita, edhe e gjenë qita, qitë langë, e dërgën prokurori, e gjenë qitu e dërgën prokurori. Nuk ka korupcion? Unë po thëmë që aludimet që janë bo, edhe me qenë të tila, edhe me pas aludim për korupcion, Berat Buzhala faktikisht i ka shkatru edhe ato aludime për shkak se kërkush heq nuk i besan. Edhe na duhet... Opinioni jotë, a ka, konsiderojmë që ka korupcion? Pret, para do ditëve unë këtheva për Amerikës. Shnoshe mirë bashkë, Albin Kurti, dhe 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 para një mujë, në prill, 3 milion euro. Zoti Gashi, po du më nëllë me këto, se nuk janë etike. Po a i po thëtë, i ka marrë Berat Buzhala me 3 milion euro. Të mdojnë, këj po kalëzën fakt, zoti. 3 milion euro, 3.60 €. Edhe janë... E pa drejtë musulmu gazetarin këtë rast. I janë pagu prej Shqipërisë. Unë nuk pëthëm që jo kremë. Absolutisht pëthëm që jo kremë. Munët me qenë shqike kompanisë, munët me qenë 100.000 Unë nuk përdojmë që du të me nëjarë me shku prokurorin, me qu edhe me hetu e farë punës, së sigurisht që ka mbulis. Edhe, pra për thëmë, dirë sa gjërat nuk jenë të vërtetume, asë mujna me thunë që është anë e keqë për deponimin e 3 milion euro nga Shqipëria në emën të Berat Buzhales, asë nuk është keqë që dikush përmen 10-20 pa thunë kur që heqë. E këtheve në Paul Berati. Po jësë Berati, bori këto, po ti po vetë për Beratin. Jo, nësë po vetë për, në po vetë i për përzimin që, ato kësh mujtë me... Po Berati ka publiku dhe, ato kësh mujtë me publiku, kush do tjetër? Po kush do tjetër kësh mujtë me publiku? Po kur gjës ka bo keq që ka publiku, asë që këqim ka thonë mund kafe, që si a dijemnin heqë që Berat Buzhale, si ka shku 3 milion euro. Tom, që po mirë është me Berat në burtë, që Berat jo kryministri. Po Berat nuk ka kryministri, zoti Gashi. Por nuk ka keq kur gjanë. As nuk është ministri infrastrukturës. Por nuk ka keq kur gjanë. As mi a dërgu 3 milion euro. Prej Shqipëris, as nuk ka keq kur gjë heqë, që mu hap jetimet për me pa shkajnë që ato 20, edhe shkajnë që ato 10. A janë segmentet rrugës, a janë dishka tjetër, ato na mujna me komentu në emisionin e radhës. Po, në që mujnë me qenë segmentet rrugës, me qenë gjithë shkabre kur ti nuk thu, se 20 mund me qenë edhe numër.
Po momentin, po ju a besoni që ka korrupsion? Momentin a besoni që ka korrupsion? Momentin që e marëm një vendim të prokurorisë, definitivisht duhet mi besu, s'kemi qare pa i besu. Edhe angazhimi i prokurorisë tregon që qeveria Kurti nuk ka kurfar pengesa që ju krejan, kurfar nërskonca, as prokurorisë, as gjykatës, as policisë. Është i mirë se ardhur ky hetim që hapë. Edhe për këtë çështje, edhe për çështjen e mëhershme që tha që PDK-ja e ka aktualizuar të marrëveshja me Karitasin për 1 milion euro. Po Karitasi është zviceran, edhe ato janë krejt çështje të shkruame, që i bjen, në popull thuhet, nëse pitja hangër tepsia ka me, edhe ajo dokument është i shkruar, është publiku, edhe prokuroria e ka në dorë, s'munet më mshef, edhe shifet aty. A është kriju në ajdam, sepse unë sa bona një farë hullumtimit vogël, aty asë një cënë si shkeq përdor, definitivisht. Edhe nësë është në nënshkru në kundërshtim me regullat, kundërshtim me ligjet, edhe s'ka prodhu në një dam material për bugjetin e qeverisë Kosovës, aty vej për penale nuk ka. Për shamullu përmen edhe një rastin ma hershëm që ka qenë klienti imi, kryetari i komunës të Prizrenit. A i vetë gjykata, kur ka vendosë për këtë rast, ka thonë që a i ka punu në interesin matë madhë të qytetarve të Prizrenit për procedurat nuk kanë qenë adekuate. Edhe nami së bo. Vendimi për kërisë... Nëse kjo është procedurës, vendimi për kërisë... Edhe unë për thonë që nuk ka këtë përdrejt. Vendimi për kërisë, prokuria për nuk pe konsideroni që... Do më prokuria për PMR, si kur provat mjaftushme ato cëllat të publikundje, jo bre janë indicje, po konsideroni për konsideroni si politika apo si indicje. Provat mjaftushme janë nëse ngritët akt akuza për një rast. Po prokuroria ka dhe obligim, po më përthëm që sa e mirë është qeveria Kurti, që nuk bënd ndikim në prokurori, do të qysh bëjqin këta maherë. Kishe loj-loj aferash, pasaj veç me presion publik, gjithë dhe i rast është hopë. Se sa rastet korruptive dihen, në opinion përthëm që i folet, mu pas hapë krejti që dashta me pas dikun, jo një 200 prokuror, po një 2000, edhe gjithë fuqeshëm, që nuk i kemë, fatkesisht. A besoni si që mundin me pas korupcion këtë qeverisë? Absolutisht. A jetë më thonë për që të raste, a jetë më thonë përgjithsi. Jo, përgjithsi për ta. Qa, ka një handicap edhe në qeverin Kurti. Për shkak se duke u friksu zyrtar qeverisë, që mos po gabojnë dikun në implementimin e ligjeve, apo qështjet të tjera, ndashta nuk janë të punu me zelin që është prit. Dhe thotë, kjo mundet me qenë një handicap i vogël, i cili duhet mu përmisu, se zdu është i me thonë si kur mjeshtri, me qitë një gosht, apo me qitë një punim me punun, një renovim, për shamull të një lokalit, mësë nuk pja qilajnë pas projektit, e ma mirë pelan një heretin. Nuk duhet për asë një minister, për veqështje të caktura. Nuk ka nevoj, dhe thotë, me prit, krye ministri se shka për dhëtaj për një vendim, i qili është vendim i rëndëmt, jo për vendimet mdoja. Se sigurisht që qeveria, kër i vëton, kër nëzirë kësi vendime që i ka në për se cilën mledhje që kanë qeveris, ata nëzirën vendime, për do të dikush tjetër, edhe gazetartë, me pa që është për implementohen ato. E mbrojte me shumë argumente edhe me zelë qështjen e mos korupcionit këtë qeveria. A ishtin durës në zjerë, të mbrojshë... Qëre, shkru vamës me harru, edhe për të nëzjerë. Shumë ka dalë se kena, unë e ti kena një veti pak, jo bashkëmirë si folim dë shpejt. A ishtin durës... Për Liburnë Aliun. A ishtin për të bërë kalimin për të folit. Unë e pytje për tome. Nëse prokuroria... Ja kërisë më posë politikanë, zotë i bashkë. Unë jam aj burgun. Unë jam aj burgun Liburnë Aliut. Për qitë qështje. Tom Gashi, ekskluzive. Nëse prokuroria e dënon për këtë qështje Liburnë Aliut, unë jam aj burgun. Për thë pak ma dalde? Nëse prokuroria hap hetime, edhe nëse gjykata e dënon Liburnë Aliut për qitë qështje, që Berat Buzhala e ka publiku, ku i ka shkurtu, do thot prej një ore, ka bo disa sekunda, unë jam aj burgun. Definitivisht. Qëfar do të dënimi që t'ka Liburnë Aliut, për që të qështje, unë jam aj burgun. Puna tjetër, nëse shpia e Liburnë Aliut, do thotë kjo është një luft speciale, kundër ti, përshkak se Liburnë Aliut i ka nalë keqë përdorimet, do thotë i ka nalë keqë përdorimet, njërë drastike, jo veç të kontratat që i kanë nënshkru qeverit e maheshme, sepse dhe ato duhet mu pa, do thotë qëfar kontrata janë bo ato, do thotë në gjithë sektar, që qeveria Kurti është duke i kontrolu ka po gjetjet drastike. Ki ka po për shemull tentativa për shpërënsimin e tokave për autostradën e Dugagjinit. Do tëtë një ori tokë me disa 10 euro apo 100 euro të njëjtës qeveri për shpërënsim është dashtë me ushit me 100 euro ma shumë, do tëtë dikun rrëth 45 euro. Ju palit të njësit është luft speciale ndaj Liburnë Aliut? Jo, është luft speciale ndaj Liburnë Aliut, po përmes Liburnë Aliut është luft speciale ndaj Albin Kurtit. Sepse Albin Kurti është kryeministër, jo Liburnë Aliut. Po kur ti diku ja dëmton kanë, si kësaj tavolinë, ti nëse i nëse dëmton këtë tavolinë krejtësisht. Zoti Gashi,
thatë që e moj burkun për Libun Aliu nëse deli diska për kësaj punë. Absolutisht, për thëmë që edhe një herë për thëmë herën e tretë. A i shtin, okej, masi për të mon për shkëndiri të burku, ta shënë për taletoj pak. Ude për ta ta. A i shtin dur të zjemë. Për që ta? A i shtin dur të zjemë të mgashi që në këtë qeveri nuk ka korupcion, as ka me pas korupcion. Se burgun e morim, ta shëj, për merë burgun. Jo, dhe thash për Liburna Lijun. Ti ju thash për Liburna Lijun. Për si ta ferë, për të pretendume, ku prej një orë, që disa sekunda, si një loj luft speciale, kundër Liburna Lijun. Po, nashtasht që është tje, që është tje, e menume autorit që mi dalë, mi dalë kjës pjesë. Krejta mirë që je gazetar. Po ti e din për shembull që në qeveritë e Maharshme ama pozicion, ja keni një pos si politikan të butonë me politikan të kosë me pozicion të Ku me ditë me katër vitesh. Po tash burrë po ta pyetin. Rreth 6 milionë euro qeveritë e Maharshme ju kanë dhënë. Okej, na mundon ti të tonat. Albin Kurti as licencë ja ka dhënë. Tom, e në mënojnë të kipes. Tom, a i shtin... As armitsesht. Tom, a i shtin durë të nëzjemë, Tom, gashë, që në këtë qeveri nuk ka korupcion. Për sa komën e një hori, absolutisht nuk ka kur farë korupcioni. Po unë nuk kam lupë, sepse unë nuk isho vendimet e qeveris mi këshyrë me lupë. Por na duhet me po implementimin e se cilit vendim transeshëm edhe të paranseshëm. Janë, i kemë në ata që i përcjelin dhe të thëtë, a mundet me qenë një keqë përdërim, apo jo. Po, kushdo që është shqiptar, kushdo që fletë shqip, kushdo që e dënë venin e vetë, na nuk ka lidhe mërë që kemi përkatsi caktu me partijake. Keqë përdërimet mund me qenë edhe tyre dhe duhet me përcjelë. Albin Kurti s'munet mi për cilë zirë zirë. I rrët tërthora, po durë të në zjarë nuk ishtim. Jo, në që përdalë që shtu, po hiu në zjarë krejt, prej qituhet, deri qitu, nëse ka në këtë rast korupcion. Sepse është qaqë transparente, qaqë tentativa e lëndimit Albin Kurti. A ishtim durë zjarë që në këtë qeveri, për deri sa i kasë optimist, kasë me kombulli si s'ka korupcion në këtë pjesë. Unë për thëmë tonësin, qeverin Kurti, a ishtim durë zjarë si s'ka korupcion. S'po thënë atë Albini. Po flasën për dikastirë, për shumë ministra. Po qeveria Kurti përbët për i kryeministrit, edhe shefi aty është Albini. Edhe unë jo që pishti durët në zjarë. Po krejt trupin si në qeveri. Krejt trupin në zjarë, të thëmë prej kryeministrit, Albin Kurti, të thëtë se prej ti rjedhë krejtësisht. Po Albin Kurti, a di që a ka dikush problem. Momentin e parë, po supozojmë, që dikush prej zyrtarve të lartë, të thëtë, që mundet me hy në afera korruptive, Dubrova besoj që i afrohet shumë ofër. Dhe thëtë, nuk është dikun Dubrova një 70 km, po mundet më ju afru bashkë të dyrë të qeverisë. Albin Kurti nuk e mbron kërkën të korruptu mëre me pas edhe vla. E lemo këta që kanë ardhë pushtet, edhe unë e kanë votu gjithmonë, me pretendimin që kena me luftu korupcione dhe s'kena me qenë si atat ma hershmin. Edhe nëse dikush... Tu e bo krasimin me lojnë, a mos tjetërsen është me pas shetë e tjetërsen me ndohë. A ta dikush e ka tradhtu edhe Jezu Krishtin. Absolutisht. Po, për që dikush mundet me ardhë në qeverin Kurti, edhe me vjedhë, edhe me një afera korruptive, atëra i ka mu identifiku si Juda, edhe e identifiku shka përfundu Juda. Ajo, po, a ka Judë? A ka Judë mërë e qeveris Kurti? Unë nuk kam një hori që ka Judë, po unë të thash, ata që besojnë në religion, ata e din që dikush e ka tradhtu edhe vetë Jezu Krishtin, që në besimin katolikët, Krishtin është i biri Zotit, do thotë se njerëzit mujnë me qenë qaqë presht, po dikush që mundet me hy, eventualisht, në afera korruptive, në të thash, Dubrov ka me ju bo dera e zyres ti, jo 80 km lartë. Por, ju thatë që kryeministri është shefi, kjo është qeveria, tash nëse dikush tash po më thu me dy standarde, aj që e bon ka me ju bo zyria, Dubrov, po normal. Tash, nëse aj vjedh, Albini nuk ju ka fojë, nëse ka sukses, Albini e ka sukses. Nëse aj vjedh, Albini se mbron, Albini veç mundet minimum, njërë të leqme, prokurorisë, policisë dhe gjykatës me kry punën e tyne, pa ndërhyrën punën e tyne. Dhe thotë, Albin Kurti, se mbron kërkën nësë është hajnë, nësë për shfarë arsyje, e ka hup rrugën, edhe nëse dënë dikush, me hynë dhe vizjen vetë vendosje, me hynë qeveri, me vjedhë, ka kalu koha me 14 shkur 2020, ka kalu koha, roga e vogël, fitimi i madhë, me Albinin kështë nuk bënë. Zoti Gashi, se e në emision, ti disit kom shumë dost, edhe të kom advokat. Shumë fandirit. Sa i e këtu? Tash mos ju thuj që i pi avokatës të dikur sërë pipa në pavore. Të të pas jaran. Po të do mundësin më të rjek, për thëmë, se për të punë e trupit me inëzjerëm. Se u paranajmru që ka me dojnë dhe një aferë për si është e një ministri strukturës. Po veç, kjo emisioni ju t'in qizot... Edhe kjo punë e karitosit prej një milionve... Kjo emisioni ju t'in qizot edhe ka një dotë caktume... Edhe ka një dotë caktume dhe kena me gjithë një YouTube sa të dush. Unë për thëmë deri me ditën e sëtme. Nuk ka kur farë indicje për korruptim të asni ministrit qeverisë Albin Kurtit, e shkandodh ma vonë, unë të thash, ata njerës kërë ka ndru mendimin, për 30 dukatë aje ka tradhu Jezu Krishtin, e leqë i smunet me dojnë në i kush me tradhu Albin Kurtin. Për atë arsujë të thash,
Dubravën të nga kam e shëndru zyre e ti, kuptimin që figurativ, po tham, se sigurisht që po kuptojmë çfarë. Kuptimi figurativ, po tash Dubrova koza më ti është lezet, po njerëz të fusishën politikës. Po njerëz të edhe më. Po njerëz të politikës nuk është problem, besoj. Po burgu i sigurisë lart. Se zoti është në sens gërdas, firët. Zoti Gashi. Po do mundoj pak te çështja e gjykatës speciale. Ju s'keni qenë nami, s'keni qenë këtu. Po gjykata speciale është aq vendimi, te vendimi i nasimit edhe te vendimi lidhur me ata për shkak se i Gucatit. Po. Që i ke këshillu kesh në publikimin e dokumentave. Kushdo që ka thonë ashtu, e ka hup rrugën. Unë ta thash se unë e niva që edhe Berat Buzhala, diku në pëmërejnë kishë përmen, diku një farë sekvence me emnin tem, edhe që ata ta thash, po jo me ofendu, se s'ko ma kur farë arsye me ofendu Beratit. Me kanë thonë shumë. Berati ka qenë praktikant, është jurist. Po le Beratit, nuk e kanë su që atë unë bashmira, edhe. Po nuk e thonë shumë advokat, shumë jurist. Krejt regull, krejt si cilë e thotë në prizmen e ti. Po nashtë ata kanë doshë me qenë si unë bre, ku me ditë. Në prizmin tem, jo, po në prizmin e nasimit, unë me nasimin plas telefon shpesh, edhe po të garantoj që ata avokat, apo që ata kushdo tjerë që janë, apo na i znaqka, apo na i kumedit, na i faramblemi i këtyne hershit, që mundet me thonë, nuk besoj që i folë me Nasim Haradinaj, sa flasën, nuk besoj që punë që i kemi kry në organizatën e veteranëve, tu që kësë që a i ka kry. A i ke këshillu mi publiku dokumenta? Po shmujnami, jo, unë i kam publiku, unë i kam këshillu krejtësisht ndryshe, jo mi publiku. Po involvimi e më ka qenë herën e dytë kur personi i panjori ka sjellë ato dokumente edhe Nasimi Burr që shasht ju ka thonë që ty në Teuleksit që këto dokumente unë nuk jau japë par prokuroria jonë e Kosovës edhe policia jonë e Kosovës. Unë kam qenë me një gjykim, ata dashë me më pritë, kur jam ardhën, dikon rrëth 3 orë, edhe kur jam ardhën Nasim, ka qenë edhe hujisnive dhe persona tjerë në qendrën kryesore të vëlletu që kësë, apo thojnë që ta që qëta dokumente e në tyne, jep jo, qaq. Dhe thotë, përse atë arsujat a i kanë morë me proces verbal. Po ata kur kanë ndërgu një urdhres që mësë mu publiku dokumente të vëlletu që kësë, ka qenë pas arrestimit tyne, edhe asë një dokument nuk është publiku pas arrestimit të tyre, i cili ka qenë krejtësisht i kundërleqshëm, i cili edhe ky dynim është katastrofal, se nuk do duhet të ishte fare për 1 milion arsye, por na kemi një gjykatë speciale, që kanë themelu, e kanë votu qëta dosat e Berat Buzhales, e që tash pivajtojnë me lëtë krokodili. Ti e more Beratin son të ergoni kriminisë, për përmjeri në atë kësot për aktualizoni. Po jo më rëse për aktualizoni. Që kush babi, ka si është kush taj tjetë, Berati. Ju në keni mësu, reklama ma e mirë dhe kur thu dishka tjetë. Ata për shemun këtë gjykatë speciale që kanë formu, nuk kanë votu me formu në i shkollën, në i spital, se apet për du të mi qunë tërshi për shërim njerës. Edhe kanë formu një gjykatë e cila sjep qokolada, a jep denime, jep burgje, edhe Nasim Haradinaj, përveç e kanë denu njërë krejsisht të kundërleqshme, e kanë denu veç me dhonë edhe signal të tjerve, sepse dhe ta budalë nuk janë qaqë në gjykatën speciale, e din që aty në ju ka rjedhë dokumentat, edhe dikon rrëdhë 2500 km prej Hagës erdhe në qendrët Prishtinës. Edhe ata duhet me ditë, edhe duhet me zbulu, ka ju rrëdhën dokumentet atyne, po tash për me mshef skandalin e vetë, i marrin Nasimin, i marrin Hysnin edhe i denojnë. Ata dash spaku me muduk pak sa kinë se një drejtësi, me marrë vetë vetën, me marrë zyrtarët e tyne, ka erdhe në ata dokumente. Ata s'kanë qenë të interesum, veç kapin deklarata pralla. Na jem të jetu personin me kapel me mas që i ka sjellë. Pa i person që 2 vjetë që është sugjet, bre, që është sugjet a i person. Edhe kërkur s'munet, asë prej televizionit tanë që ati i keni në ndjatë kompjuterat, me ju marrë dishka pa e pas ju dikusht brendshëm, që bashkunon me dikën që merë dokumente. Tom, që është e komenton vendimin? So ke jashpër, është jashpër dhe... Vendimi është jashtëzakonisht jashpër. Edhe funit, ky vendim, unë besoj që në shkallën e dytë, sepse kanë drejt ankesi, pësra ta marrin, nuk duhet edhe nuk do të qëndraj. Dhe thotë, absolutisht është një dënim, i pa justifikum edhe është prape thamë, me i dhonë signal tjerve, sepse Nasim Haradinaj, edhe Hysni Gucatin, po na kemi qenë me 10 herë mërë në televizion, edhe në prape thamë, a kanë guxu dokumentet mu publiku? Ajo ka qenë dishka që organizata e veteranve të UÇK-së ka vendosë, as me mu, as pa mu, sepse gjitha ta edhe one jemi kundër gjykatës speciale, edhe a di shka vërtetur në basë aty në dokumentet, se aty ka dhe di shka të mirë,
që është vërtetu ajo që gjithë e kemi ditë që gjykata speciale po bashkëpunon me organet e ndjekjes të Serbisë, me prokurorinë e Serbisë, me policinë e Serbisë, bile, besoj që kemi thonë Fidan edhe herën e kaluar, kemi thonë bash. Çike gjykatë speciale, se kur po them gjykatë, po mendoj edhe në prokurorinë speciale. Speciale. Ajo ka një zyrën në Beograd. Hajt gjejmë atë një zyrën në Prishtinë. Po kjo veç e Kosovës nuk ka. Gjykata speciale është veç e Serbisë edhe pak më shumë e Rusisë. E tash, këta tonë që kanë rënë në Gratë edhe që kanë votuar një ligj pa e lexuar hiç, po ti për shembull që ta marrën e Hajreddin Kuçin, që unë e kam shap. Do thot kur e shet ti Hajreddin Kuçin, i cili e ka votuar gjykatën speciale edhe e shet me to këta avokatëve në sallë me Hashim Thaçin. Do thot unë nuk di çu shme sqegu atë far punë, do thot ti edhe pe votën, edhe se derisi ta me padit, me padit si shkuan çu se kisha votuar kur. Jo, pa, me pas ditë, ai që thojnë me ditë njëri kur vese marrën vorrin vet. Po dikush ka menuar që nuk shkon vet atje gjykatë speciale. Edhe unë po them, ata e kanë ditë, po s'kan dashur me besu, sa është e dëmshme. E ato far prolla që i niva edhe sot, që Hashim Thaçi e dikush tjetër kanë deklaruar që nëse nuk formohet tu e formohet OKB-ja. OKB-ja nuk i formoni gjykat raciste, nuk i formoni gjykat mi akuzu, vetëm shqiptar, vetëm pjesëtar të UÇK-s, sepse na kemi pas tu civile. Po ditë vetëm, po i formoni gjykat në Rusisë do të kinë ndoshta e tribunalit të Hagës për ish Jugosllavin, ku ishin akuzuar serb. Sepse ata, Serbia ka vrarë atë 15.000 qytetarë. Po, jo që ka vrarë po, të kushtetë. Po i besëm shires të Rusisë dhe të Kinës? Jo. Po qëre, në raport me gjykatën speciale, si kena ata gjyqtarë, ata prokurorë kinez, japonez, rus, apo kush do që t'jenë, ata janë gjyqtarë. Po raportin me Lemsonit... Për me pas situatat të po. Tëksia, gjithmonë edhe në kone unëmikut, edhe në kone u leksit, edhe në këtë farë të keqen gjykatën speciale që fatkesisht e kemi bo vetë, prokurorët edhe kryeprokurorët i kryeprokurorin e kemi amerikan. Zoti Bashi. Pse? Mos më mujt dikush po, më thon edhe Amerika minuta, unë është kundër pjesëtarëve të UÇK-s. I kena vistë 2 minuta deri fund. Po akuzohen. Më kanë shuh shumë njerëz. A ndron ende oferta për raportin Vilem Sonit më dhon 10.000 euro? Jo që perrisëm. Pe bojna 10 herë ka 10.000 euro pra. 100.000 euro. Po. Tom Gashi ofron 100.000 euro ai që siguron raportin Vilem Sonit. Originalin. Original. Jo dikush për shkakun që siguron raporte me 5 faqe që i gjen në internet. Për shkak se nëse e këshin lexu ligjin, më fal, çka ka qenë ligji për gjykatën speciale, çka ka qenë raporti i Dick Martit, e çka ka qenë raporti i Clint Williamsonit, nëse këta 82 deputet, po më thot foli për shqiptar, jo për listën srpska, e kishin lexu raportin e prokurorit amerikan Clint Williamson nasot gjykatë speciale s'kishmi pas, sepse është heq, nuk është vërtetu trafikimi i organeve njerëzore. E nëse na kishmi pas një gjykatë, që pjanë gjesëm bremnin, Dick Marti, pjanë gjesëm bremnin gjykata për raportin e Dick Martin. Ku a i ka ljudu në tërtjera, që shqiptarë, pjestarë të UÇK-s kanë heqë organe njerëzore, e kanë trishtu Evropën edhe botën. Po. Unë i pare kësha vëtu këtë gjykatë, sepse janë nuk kanë ndodhe dhe unë njëm që i përfaqësusi, i familjes Katuçi edhe na mujna me rritë shumë atë sot dush, se raporti i Clint Williamsonit, ase ka prokuroria jonë, sepse më kanë dërgu me shkrim që se kanë, ase ka pas parlamenti Kosovës me 3 gusht, 2018, po këto e ka mune tash me shkrim, që e dërgën do thot a, i atëhershmi, që është edhe i tanëshmi, sekretari i kuvendit që thot asë në kone votimit, asë kone tashme që kërkojën raportin e Clint Williamsonit, këta të mirë deputet që kanë votu gjykatën speciale nuk e kanë pasë, që i bje asë që kanë ledzu bre ligjin, dikush ka thonë, është mirë të Kosovës, nëse se votojmë gjykatën speciale, na faktikisht jemi kundër shtetit Kosovës, jemi kundër UÇK-s. E çan drun tash, ata e kanë ditë që kanë më marr pjesëtar të UÇK-s, kanë më marr pjesëtar të tjerë. Është ora. Sepse ashtu shkruan legj. Është minuta në minutë, është ishte kënaqësi më pas në emision. Faleminderit. Faleminderit shumë për kohën e konsiderate. Faleminderit për fat. Patriot ta kishte krejtë se për këtë emision për sonti. Urej nat mirë, zënë mirë, ndrat mirë, ju lutem takim prapë nesër. Deri nesër, po fshi se vetë fillimi i mujt. Halo, i kena rrogat. Natën e mirë.